Nisur nga këto papje me siguri shumë do të gjikonin se në cilin ndeshje të kategorisë superiore kishte kaq shumë tifoz. Por bëhet fjalë për tifozërinë e Korabit në qytetin e Peshkopis, në të ashtuquajturën derbi i kategorisë së parë në grupin e veriut, mes Korabit dhe Erzenit, për vetë rivalitetin që ka pasur këto dy skuadra edhe kur ishin në kategorinë e dytë. Dhe ky numër i madh tifozësh është për çdo ndeshje kur Korabi luan në shtëpi, ndërsa jo pak e ndjekin edhe në transfer. Interesant është fakti që Korabi, me fitoren 2-0 kundër Erzenit, ndodhet në vend të tretë, ndonëse 2 pikë larg Kreut, duke ushqyer ëndrrën e ngjitjes në Superligë, shumë e ligjshme kur ke një përkrahje të tillë nga publiku. Në gjirin e vet ky ekip ka dhe goleshenusin më të mirë të kësaj kategorie, si Ndrit Gurin, që edhe në ndeshjen e fundit realizoi një gol fantastik. Dhe ajo që ka më shumë rëndësi, një tifozëri e kulturuar, ku grupimi arbërit mbështet vetëm ekipin e tij dhe nuk merret me gjykimin apo kundërshtarin. Sa u takon ndeshjeve të tjera, është luajtur java e 13 e kategorisë së parë, të cilat kurorëzuan si kampion Dimri Kastriotin dhe Luftëtarin në 2 grupet A dhe B. Kryetarët morët një barazim pa gola në Lezhë në ndeshjen direkte me rivalen më të edhshme për Kreun, Beslidhjen. Lojë e fortë, por shumë tension psikologjik te lojtarët kanë përshkruar këtë 90 minutësh, i ndjekur nga një numër i madh tifozësh. Korabi bëri detyrën në shtëpi dhe duke përfituar nga barazimi i 2 kryesuesve, ndodhet një hap larg. Barazim 2-2 në Rashid Rusi mes Adës dhe Besës, ndërkohë që Iliria ka kaluar pa probleme matjanët në Redi Maloku. Fitore pa shumë vuajtje ka marrë edhe Kamza ndaj Marmurzakëve të vendit të fundit në grup. Në grupin B nuk fal Luftëtari, që kësaj here ka bërë kurban Peqinasit. Canka dhe Liçaj kanë firmosur suksesin 2-0 të bluzinjve. Po Gradeci ka mundur Cërikasit Buzliqenit, ndërsa Dinamo i është falur një goli që ka bashkëpunimin e Thanës mes Byzhytit. Po Gradeci ka mundur Cërikasit Buzliqenit, ndërsa Dinamo i është falur një goli që ka bashkëpunimin e Thanës dhe Byzhytit, 1 minutë para mbarimit të kohës së rregullt. Kjo ndeshje është luajtur në Qemal Stafa. Librashdasit fitojnë derbin e prefekturës me Elbasanin. Jaupai dhe Çota kanë vendosur fatin e këtij derbi, të luajtur në kompleksin e Pezës. Pokër golash i Apolonis në Loni Pabuqiu, ku serbi Rajkovic ka shpërthyer me triplet ndaj Butritit. Kategoria e parë do të ndalet, duke rifilluar në shkurtin e vitit të ardhshëm.